Dërohen paganëve të Mekës, po dhe njerëzve në tërsi, në cilën Allah subhanahu wa ta'ala u atërheq vërejqen, ku thot awala më jaru anna khalakna lahum, e pse njerëzit nuk marrë mësim, pse njerëzit nuk shohin dhe nuk besojnë, anna khalakna lahum, ne u kemi krijuar atyre mimma amilet e i di ne, aja të cilën ne kemi krijuar me duart të tona, anna amen, nga baktit, nga kafshat, fehum, lehe, malikun, donë se ata dhe i posedojnë. Për argumenteve që Allahu Azza wa Jall esërë në këtë surë, është Allahu i fton njerëzit të besojnë dhe të marrin mësim, dhe një për argumenteve të Zotit në natyrë është, njerëzit duhet shofin krejesat në natyrë, si ku se kanë qenë en'ame në gjuhën arabe, përdoret fjale en'ame, në kuptojnë devet, lopat dhe dhenë. Dhe arabët pa dyshim që pasuria me madhe e tyre, arabëve, beduinëve, arabë, me kazve, edhe shumë të tjerë në atë kohët cilën ka jetuar, aji cili ka pas 100 deve, ka qenë një milioner, ka qenë me plot kuptimin e fjalës. Dhe Allah thot, atëherë thot, pse nuk shihni, se ne kemi krijuar për ju, nga baktit, devet, lopë, dhenë, thot, mimma amilet e idina, kemi krijuar me duart e tona, fehum lehe me likun dhe ata i posedojnë. Allah subhanahu wa ta'ala, jo vetëm se devet, Allah ka krijuar gjithdo sen me fjallën kun feje kun, por iftojnë muslimanët, iftojnë njëru në shekullën njëse një, jashtu sikur si kaftuar më herët edhe paganët e Mekës, të shohin në forcën e Zotit, të shohin në dorën Allahut azza wa jall, të shohin në fuqinë e tij, të shohin se si janë krijuar, forca e tyre, sa janë të mëdha, dobit të cilët dalin prej atyre kafshëve, shërbimin të cilën u bën ato kafshë dhe forma e krijimit të tyre se sa janë të mëdha ata kafshë, fahum laha malikun, dhe ata nuk do t'i posedojnë. Allahu ka krijuar asi kafshë të mëdha. Devi është një kafshë shumë e madhe, por një fëmijë mundet lirisht 100 deve me një konop të i marrë dhe të i zeshë, subhanallah. Por Zoti ka bërë krijesa dhe shumë më të vogla se sa devet, por që njëri nuk mund t'i posedoj apo të i nështroj. Së kurse janë qëndë, janë macat, janë luajt, janë tigrat, janë ujqet, e kështu me radhë, askush për neve nuk mund t'a odhesh një ujk, apo një qëndë. Ndërka që për deve, thotë Allah ma zotë, pëse nuk shifni, thotë en'amen, thotë, shifni baktit, dhe baktit e fjallën kërën kërë përdoret, në thotë janë devet, lopët dhe dhenë, thotë, pëse njëri, thotë, pëse ata nuk shofin, thotë, rrujë e kalbije, në këtë ras, me sytë zemës, pëse ata nuk i besojnë, këti fakti, ka që të madhë që Allahu ekziston, sepse kjo sure ka shpallur në Mekë, në një ambient ku ka qenë dilema mes besimit në një Zot dhe besimit në shumë zotra qërë, Allah thot, ojo njerësot, pse nuk merë një mësim nga jo se ne kemi kryuar për ju këtë, dhe ju në dhëtë këta i posedoni. Allahu Azza wa Jall, ashtu si kurse, e kryoj këta kafsh, Allahu Azza wa Jall kryoj edhe njerën dhe sjellë shembull në dhëtë për mes njerëve. Po ashtu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ashtu si kurse ka kryuar këta kafsh, ka kryuar qejt, ka kryuar tokën, ka kryuar univerzumin, ka kryuar me miliona sisteme diellore, që njeriu akoma nuk ka arrit të i shohë me teleskop, mos temi të arrit të i shohë ato, por miliona yje në natyrë, sisteme diellore, njeriu nuk ka arritur të i shohë me teleskop, dhe Allah dhe të, ju këtë nuk keni arrit të e bëni, por spaku këtë cilin ju e keni një tokë, atër pësin nga kjo thot ju nuk merë një mësim. Para të sisteme dialore, blemat kanë thonë, diferenca e mes tyre, lartësia e mes tyre është duhet 180.000, 190.000 vite drite nga një sistem dialore të këtëri e kështu me rallë. Këtë forcë në univerzum, njerëju a nuk duhet të marë mësim se ekzistojnë një zotë, të cilin Zot duhet të i falenderohemi, të cilin Zot duhet të adhurojmë, të cilin Zot duhet të i nështrohemi
me kokat, me bindjet, me gjendjet, me emocionet tona. Dhe krejta kjo është krijuar me fjalën kun fayakun, bahu dhe ashbo. Dhe para Allahun Azza wa Jall, kur thot Zoti në Kur'an, Allahu këto shembuj i sjell për njerëzit, nuk i sjell për vetveten. Dhe kur Allahu thot, pse nuk shohin? Awalam yaru anna khalaqna lahum, se ne kemi krijuar për ata, për gjininë njerëzore, në tërsi. Por ajeti fillimisht u referohet kujt? Paganët të Mekës. Pse ata nuk shohin? Se ne për ata kemi krijuar lopat, devet, dhënt, nga përmes duarve tona, përmes fjalës kun fayakun, atë formë të krijimit të derë, konstruktin e tyre, forcën e saj e tyre, e qanë, shkretirën e qanë, dy javë dhe tri javë nuk ka nevoj për ujë kështë në marat, dobit të cilët dalin nga ajo, dobit të cilët ajo bartë malën e njërët, ajo i nështrohet njërët, ajo ushqen njërët, nga në kura saj arabat beduin kanë bërë tenda, kanë bërë robe. Pse krita këto argumente njërzit nuk i shofin që të nështrohen Allah subhanahu wa ta'ala? Dhe për Allah në thashtë nuk ka dalim. Asë mes, nuk ka, për Zotin, nuk ka dalim në krijimin e mizës dhe në krijimin elefantit. Ky dalim është në perceptimin tonë. Ky dalim ne mund të bëjmë krijimi i mizës, i milingonës, i bletës dhe elefantit. Ne mund të bëjmë të krasime, për Allah subhanahu wa ta'ala, të krasime janë të pavlera. Sepse edhe mizën e krijoi në formën saj më të përkryer, që njeriu nuk mund të e bëj të riprodhoj, të krijoj një mizë të natyrshme. Pasi mund të bëj një elefant. Allahu thot: "Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha." Allahu nuk i vije turp të sjell një argument një mizë më të vogël se shembulli i një mizës ose më të madhe se ajo. Fa man alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Ata që besojnë Allahun e dinë që krijimi i kësaj mizës është një e vërtetë. Dhe Allahu Azza wa Jall, wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, ata cilët e mohojnë Zotin thonë e çfarë dëshin që Allahu të sjell shembull përmes saj mizës. E pse Allahu më përmend mizën Kur'an? Pse Allahu më përmend bletën Kur'an? Pse Allahu më përmend devën Kur'an? Pse Allahu më përmend gomarin në Kur'an? Pse Allahu më përmend kuajt në Kur'an? Dhe kuajt të cilët janë përmendur në Kur'an janë në 5 vende. Në shumë zërë janë përmendur kuajt në Kur'an. Allah subhanahu wa ta'ala e ka thonë një fjalë: "U'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribati al-khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum." Dhe përgatituni, Allah thotë përgatituni, mobilizohuni, ushtrojeni vetveten në çfarë? Min ribatin, u'iddu lahum mastata'tu min quwwatin. Përgatituni, mobilizoni, bëhuni të fortë. Ndërtoni dhe investoni. Min ribet il khin, që të keni kuajt të trajnuar të mirë. Wallahi, po të kishte qenë Muhammed a.s. sot gjallë në mesin ton, nëse kuajt kanë qenë arma kryesore, forca kryesore me cilën ka shkput gjatësi të mëdha, sot Muhammed a.s. do të kishte njerëzve: "Ju çfarë duhet të bëni? Sot duhet të ushtroheni, të mësoheni, të ndryon, të krijoni akademi ushtarake, prodhoni aeroplan luftarak, nëndetse, anije luftarake kështu me radhë." Për ka folë në gjuna asaj kohës. Dhe Allahu kur i ka mbërmend këto shembuj në Kur'an, Allahu nuk i vi turp të sjell shembull një mizës. Për këto krahasime mes mizës, mes elefantit, mes milingonës, janë në perceptimin tonë që ne të i shohim. Dhe argumenti i cili është përmend në këtë rast, ku atë bëj me paganët e Mekës, Allahu thot: "A doni me ditë kush është Zoti juaj? Atë shihni se Zoti për juve ka krijuar çfarë? Deve, lop, dhend, me duart e Zotit në mënyrën më të përkryer. Allahu Azza wa Jalla ka krijuar, të cilët kafsh janë aq të mëdha, por një fëmijë i vogël 100 deve mund t'i grajë në shkatir pa fije problem madje, edhe i rrah me shkop, edhe ata nuk i kthehen. Por vallahi me ti 100 deve me një qytet, un po ta tregoj ti se 100 deve me ti me një qytet më qartë do ta bëjnë rrafsh komplet një qytet, janë çast ashtu. Kjo është një argument i madh, do sin Allahu Azza wa Jalla ka thonë: "Wa dhallalnaha lahum." Dhe këto deve ne i kemi nështuar të kafsh, ne i kemi nështuar femin ha, lehu më rëku u bom, dhe prej tyre kafshve, njëri është në gjenje të i hyp, të baj malin, të bëj transportin e produkteve, dhe të përfitoj, për nga ato kafsh, pa min ha i ukullun, dhe prej tyre të han. Të gjitha lojë të ushqime, Allahu Azza wa Jall i ka krijuar. Sot, këto dita e lexojmë një shkrim, një shkrim i cili nuk ka bazë, është shkrim i stimulum, sepse jo çdo gjë duhet të peshohet nga ajo që propagandohet nëpër mediume,
se qumshti i nanës nuk ka edhe aq i dobishëm sikur se qumshti industrial. Sigurisht që kanë bërë këta industrie e cila mirët me prodhimin e qumshtit në formë të plurit, se nuk ka shumë problem, nuk ka edhe vërtet kjo. Sepse Kurani ka përmendur gjëra edhe për neve janë çështje të freme deri në ditën e Kiametit. Do ta lexosh këtë atë ne. Do ta lexosh, do dalin revista ndryshme shkencore se nuk ka shpaqje të domosdoshme 2 vite me gji me ushqi fëmijën kështu më radh. Apo qumshti i cili është natyral, i cili del nga kafshët. Sikur është lopa, bullice kështu më radh. Këta këto mirësi, të cilët Allahu subhanahu wa taala ja solli njerëzimit si shembull dhe argument, o ju njerëz, atëherë na thoni, nëse pretendoni që Allahu nuk i ka krijuar këto krijesa natyrë, atëherë kush i bën këto krijesa? Cila fabrikë prodhon lopë? Cila fabrikë prodhon deve? Kush është ai mjeshtri i cili e ka bërë devën në atë? Unë e kam thënë në shembull më herët. Shkencëtarët pohojnë se devi e cila shtekton natyrë, edhe hes natyrë, me gjembe të cilët janë të forta si gozhdat, i han me buzën e saj e kudzë i shëndrohet në ushqim. Kush bëri pozicionimin e këtyre kafshëve natyrë, pinguinët me bënë në vizet të ftofta, devet me bënë që me jetu në shkretir, kush e bëri këtë pozicionim të kafshëve? Pas Allahot asë dhe vëgjel, atër njëri, qëfar duhet të thot? Organizimin e jetës të tyre, për pas të thot, elhamdulillah, elhamdulillah, falëndërimi të konë Allahot asë dhe vëgjel, i cili me mjeshtri matë madhe, kryoj dhe i pozicionoj në natyrë. Afhala e shkurun, Allah thot, e pse atër njerëzë thot, nuk falëndërojnë. Muhammedin Ali Salatu Veselam, kër u lexoj këto ajete, filluan të i thonë, ti e i qmendur, ti e magjistar, ti ke lujtë mendë, ti e njerëzë cili parafituron gjërë, ti e njerëzë cili ty të vinë në andër të gjërët dhe i thua. Dhe ne e thamë që Muhammed Ali Salatu Veselam nuk i ka takuar të emsoj poezin asë që ka qenë poetë. Ma gjenë një poet arab thot një fjallë shumë bukur. Thot, qëfar thot? Unë po e lezoj kështu thot, kur kalojmë pra një të qmendurim. Ne nëse kalojmë pra një të qmendurim, themi i shkreti është budala. Për shtë të qmendur, kur e shumë një budal, ne kalojmë pra të qmendur, themi i shkreti ko ka budal. Por qëka thot nëse a i qmenduri kalojmë pra një grupi, njërëzit thot të qkreta gjatë menqorë. Nëse nuk pëjtim ku është kufini, ajo vijen ndarë se mes nësoj e cilë është menquri edhe jo menquri. Këta i tha Muhammed Ali Salatu Veselam që i qmendur. Qëka pëjtë si e të argumente? Pse kuj kuran nga flet neve për deve, për lo, për mizën, për bletën? Sa shkenca moderne vjen dhe jep vlerësimet e saja, konform me konstatimet e kuranit qësë neve, konform me pëlqimet dhe fjallët të si ka tha Muhammed Ali Salatu Veselam. Sot shkenca e vërteton. Ja vetëm një shembull shumë të vogël. Për mizën e cila është përmendur në Kur'an. Megjithëse ne do të kemi inshallah temë, do të flasim edhe për kafshët të cilët janë përmendur në Kur'an dhe në Sunetin e pejgamberit aleyhis salam do të kemi edhe kësi tema do të kemi. Idha waqa'a ad-dhubabu fi ina'i ahadikum, do të kur miza bjen në pjatën e ndonjërit prej jush, falyaghmisuhu, do të ta shtyj sot me dorë. Le ta shtyj me dorë brenda në pjatën e cila ka ushqim apo ujë. Sepse në njërën flatën, në njërën krah, tasoj mizës ka helm, në krahun qëtër e ka antihelmin atë që e neutralizën. Këta këto argumente të dashur vlezër, kër i vërteton shkenca, dhe unë i kam besuar pa i vërteton shkenca, ashtë hadithi sakt i vërtet, unë i kam besuar, ashtë përmenjë në Kur'an, unë i kam besuar, por i kam besuar që Allah më zëvëgjel, edhe pe pa zotë në i kam besuar. Rahmeti pas shpirti më lajkupit e të regon një rast shumë interesant. Kanë thonë disa sekularist, pa që është, disa laik, qysh me besu Zotin kur s'pe shofim, pa e besojmë djelin se pe shofim, e besojmë hana se e shofim, edhe hoqë, rahmeti pas shpirti përgjigjet këtë mënyrë, thot, ti vlau jem, thot, ti kur flen, thot, e shër gjumë, e shër gjumë, thot, ti kur flen, qysh flen, atë vjen gjumë e pas si, në gjithë ditën, edhe para ditë, edhe mas ditë, edhe në sabah, edhe mbrëmje, flim, e shofim gjumin dhe njëherë, por eksiston. Eksiston gjumin, është një fenomen, ashtu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah thotë, wa takhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun, dhe këta, paganët e Mekës, wa takhadhu min dunillahi alihatan. Ta shofim motivin se pse këta kanë pas zotra tjerë, këta kanë adhuruar,
të Zotrë. Por Kurani jep një përgjigje shumë interesante. Wa takhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. Këta adhuronin zotra tjerë, pas Allahu subhanahu teala, me shpresë, me bindje se këta zotra do t'i ndihmojnë në rast nevojës. La yastati'una nasrahum lahum lahum jundun muhdarun. Këta nuk do të mund të i ndihmojnë këtyre zotrave dhe këta do të qenë çfarë? Lahum jundun muhdarun, do të qenë ushtri e tyre që do të cilë në ditën e kiametit edhe zotrat e Mekës, edhe njerëzit të cilët adhuronin zotra që e posë Allahot azza wa jall, do të cilë në ditën e kiametit, do dalin për Allahot dhe Allah subhanahu do të thotë, të e zotra tyre, po kush e ka dhuruar dillin, që është dillin, hajde shkoni mas dillit, do që qënë zjamë që e nemit. Kush e ka dhuruar lopën, që e lopa, a e keni zotë, po ndjekni, këshyri ku bjoqon që lopë. Kush e ka adhuruar njeriu, janë njeriu. Kush i ka adhuruar diktatorën, dilin gjithë. Këto janë. Shkoni pas tyre se këshyri ku bëjë qajnë të juve. Po, Allahu Azza wa Jall do t'i rikrioj ata, do t'i siel në mahshar, në ditën e dhënjes së llogarit, ata dhe zotret e tyre. Pra ndaj Allah thot, la yastati'una nasrum, këta as që mund të ndihmojnë, as që mund të imbrojnë, lahum, lahum, gjundun, mahtarun, ta do qenë ushtri edhe zotrat e tyre dhe dalin për Allahu të zogjen dhe Allahu subhanahu wa ta'ala dhe të zotrat atyre atë ndjekin të zotrë. Beduinit, arabët Mekkas kanë pas disa pem të cilët kanë shkuar në luftra, i kanë varë në ato pem, i kanë varë shpatat e tyre me shpresë dhe bindje se do qenë shpatat të bekuare dhe ajo pem do qapë hajrë dhe bërëgjën. Dhe kështu që edhe luftë nuk do të amupin. Disa musliman të rritë të cilët sa po këshin galuar në islam edhe ishin afer periudhës së ignorancës, duke e di se shkëmar kanë bërën me kelit, të thanë ja Rasulullah, iq allene dhe të anuatin kema lehum dhe të anuat. Oj dërgore Allah, na ban neve një pem sikur se të njëtën pem e kanë paganat e Mekës, edhe do t'i varim në shpatat tona që t'ket bërëgjët. Subhanallah. E njëjtë logik, vallahi njëjtë logik gjëmat ashtë sot. Ata kanë kërkuar një pem. E kërkuar në Beni Israelit, kërkuar në Musajt a.s. pasi që i nëzori nga Egjipti, pasi dolen në pjesën qëtër dhe shpëtuan nga Faraoni dhe ushtria e tij, dhe e panë me sy se si Zoti e bëri që deti të ndalet, të qahet dhe të kaloj. Kur dolem në brejtet, thanë, o Musa, në aban neve një zot nga viqi, sikur se kanë pas dhe kanë adhuruar, njëjtën form kanë adhuruar edhe egjiptianët e vjetër. Këta kërkuan Muhammed a.s. Jo gjithë sahabët, por disa nga ashabët e pejgamberit a.s. cilët sa po kishin kaluar në islam, qëpar arsye? Për arsye të kërkimit të bereqetit. Sot muslimanat, në qëpar e kanë mështetjën më të madhe? Allah në bështetje më të shkret, për mua është i shkret. Vjen të gjamië, nuk e di ku që ka porosit, vjen gjamië, sot, aban me mor ujë, sot, prej vecës. Me mor ujë prej vecës, po, pëse më lajnë prej vecës, po merë prej qesh, më qëka problemi? Kjo është devalvim i vlerë, kjo është degradim i vlerës e njërët, kjo është manipulim me njërzit, kjo është tale me logikin e njërzve, sëpse njërzit që janë shëndru në lopë. E ku njërzit do shëndruan në lopë, atëherë të tjere si lopë do t'i trajtojnë. Nëse ne bëhemi lopë, dikush do të trajtoj si lopë. Sa që këmë merë ujtët, ku në WC e ata në gjamin, WC në gjamin. Pse? Sipsi ka thonë dikushi se duhet me ujnë e WC-së të gjamis, mi frije do t'i ka përthej. Kjo është të vërtet. Janë gjërët e cilët ne balafaqohen. To janë qeshit e cilët populli jonë, populli musliman. I shkoj jetë me Himalia. U shkoj jetë me ujë. U shkoj jetë me lupë, të e gjujtë. Tu i fri, tu i shkrujt, për çdo smuje, për çdo problem, për çdo sugestion, për çdo trishtim, hajmali, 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 hajmali. Ka një, ka dy, ka tre, ka katra. Nëse ata kërkuan t'i varin shpatat e tyre, dhe nuk u mbështetën në Zot, çfarë më duhet bërë sot? Për çfarë ka zbrit Kur'ani? Kur'ani ka zbrit në ajetin e fundit që javën e kaluar lexuam,
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين في قران اشبار لينذر من كان حيا që Allahu t'ua tërheq vërejtjen atyre të cilët janë të gjallë. Ja të gjallë që marrin frymë, të gjallë me shpirt, të gjallë me zemër, të gjallë me bindje, të gjallë që heci me plot kuptimin e fjalës, sepse ka shumë të vdekur që hanë, pinë dhe heci mbi sipërfaqen e dhellë, por faktikisht janë vdekur. Dhe Kurani është mësim, për njerëzit që kanë zemra të gjalla, që kanë bindje të gjalla, hoxha e çan fytyn. Hoxha çan fytyn. Edhe denigrohet, edhe fyhet. Hoxha i mëson fjalën e Zotit. Ju sot 100 herë muslimanëve, e keni haram me shku nëse vende. E keni haram të i frekuentoni ata matrapas dilingji. Sepse ata nuk i ofrojnë shërime. Ata janë pa shkollë. Janë ignorant. Kesë mundje organike. Do të shkosh në për spitale. Do të shkosh në për mjek. Do të konsultosh mjekët. Për smundje shpirtërore. Ata vetëm në dy raste Kurani i shëron. Vetëm për dy raste është Kurani. Kurani me ta shënosh ti bubrekin edhe zemrën. Kara pika në trun. Kurani të regon qysh me arë në atë derejë që më smetra pika në trun. Ama kur bjere pika në trun, sulmi zemër, Kurani s'ka që ka dhamë lajem këtë ashtu. Kurani ka dhamë shkon mjek. Dhe më dhami, Kurani nuk të shërën dhami. Kurani ka të regu fes elu, ehle zikri, in kun të mlete e lemun. Pyt një njerëzit që din, ekspertët e lemive për kace, nëse nuk dini. Që shme shëru Kurani, po ti asë një dovë nuk të shërën, nuk të shërën ti smungjën e dhamit ku t'ka për dhami, apo smungjën e veshët lajem. E qanë fyti, folim regullisht për kësi gjërë, dhe ne paracitë neve, njerës shkullu, shërojmë ne, me qëfar shërojmë ne? Allah e këta e në gjëra, të kota, e ku të shëndrojnë në lopë, njerëzit do që trajtojnë si lopë, do dhe një, shkoni në gjami, a ata në vecej gjamias. Merë një ujpse, mi frike, që kam i posi të frime pasaj? Lehamu, lehamu, dit le bilja. A shëtë njerës ku vjenë në qëfar dëreqe? E përkrasht Kurani mësim, liun dhire me nkeni, hajjen, Kurani ka arë mja u tërheqë, vërheqë, njerëzve gjallë, me zemrën gjallë, me mendjet gjallë, me shpirë gjallë, të mas talën shekullin 21 njerëzit. Së mundjën e sihrit, së mundjën e psyshit, Kurani i shëron, është të vërtej që i shëron, për dhe i cili i shëron, duhet me njofë mirë Kurani, me njofë mirë të regullat, mëse marrë me rej njerën si kali, për rej jone se vim shrej gjinje. Qa mi bame, subhanallah, bam, bom, bam, bom, të e rej njerën, ka gjinë. Ja kam po gjinin telefon, ka do njerën kam po gjinin telefon, Muhammed a.s. që ka por gjinin telefon. Si ka por gjinin Muhammed a.s. ki dilin gjia, më thotë muli kam po, thotë që gjinë, thotë i kam fotografi, ka në telefon. Nuk është ka talje që matë? Wallahi është talje, sepse ne po jo mundësojmë që dikush më ta për njerën. Rani ka artë, që njerët në japë argumentet, e Zotit të cilët janë në natyrë, të janë argumente shumë shkencore. Allah ka përmend baktit. Ka përmend baktit. Allah më Azza wa Jall ka përmend fakte dhe dëshmi të cilët neve në që nësa Allah ka përmend mizën, e ka përmend elefantin. Ky dallim mizë dhe elefanti është për neve, që na ta kuptojmë. Na doku të elefanti shumë i madh, edhe miza shumë e vogël, çka ka dallimi për Allah është një ajë. Sepse Allah ka kriju me miliona të sistemeve djelore, me qindra mira vite distanca është me tyre, që njëru nuk ka arrit me teleskop një pa, me teleskop të kapu. Po që tu t'i besojnë tyre gjëra, atër kush i ka për të sende? A nuk i bërë Allah o zë vëqeli? Po Allah o subhajnë të ali ka për të gjëra. O te khalu min duni lahi e alehten la allohu më nësarun, dhe këta mërën zotra qirë, po salat, me shpesë që dhe dimon, njërëzit qkojnë e kanë qamin, e kanë kuran, e kanë hoxën, qkojnë e për matrapas, qkojnë e për dilingji, për të kërku e ndim, bereqet dhe mirësi, ndoshtë të mos për ju ndimon, ndoshtë të mos për ju ka përcen, lahi së të të una nësërëm, ata nuk mund të ju ndihmojnë, haj mali duk dhe të mund të ju ndihmojnë, as gjë, thotë Muhammed a.s. ata arrafen, fes'alehu fesaddaqahu faqad kafara bima unzila ala muhammad ai cili shkon te vallxhori e pyet dhe i besone ka bër kufër në Muhammed alayhis salam ka bër kufër në Kur'an ai cili shkon në këto vende i pyet dhe i beson unë edhe babën pas e kam mësuar çka punë ai cili shkon dhe i pyet dhe i beson
ai ka bërë kufër Muhammedin alayhis salam. Ai si vesh kon me pyet, ka vjer, ka hut diçka, vetëm me pyet, hiç pa i besu. Lan tubbalu salatu 40 yawma, 40 ditë namazin si bota ka bëu. 40 ditë ibadeti Allahu si bota ka bëu. Namazin Allahu s'ta ka bëu pa çka pun. Ta gjëra, gjëra të cilat duhet të fillohen. Allah ja shtur, vallahi billahi t'Allah ja shtur. Në këtë kohë çdo shtëpi ka dhët hajmalia, nër jastik, nër kaush, nër vitin, nër prak. Çdo kohë çfarë ka aty ne? Edhe çfarë ka? Asgjë nuk ka aty. Ka emra xhinve, ka emra shirkut, ka emra kufrit. Pse? La'allahum yunsarun. Dashta mendojnë se mos po ndihmon. Fala yahzun ka qawluhum. Allah i thë Muhammed alayhi salatu wasalam, po Muhammed, fala yahzun ka qawluhum, inna na'lamu ma yusirruna wa ma yulinun. O Muhammed, ti mos u mërzit për thënjet e tyre, për fjalet e tyre. Inna na'lamu, ne e dim, ma yusirruna wa ma yulinun. Sepse ne e dim. Allah subhanallahu ta'ala shumë drejtësisht. Po ne e dim çfarë fshehin ata dhe çfarë thonë. Pse Allahu azza wa jall nuk e përdor fjalën me thonë ne e dim çfarë flasin dhe çfarë fshehin, por tha Allahu ne e dim çfarë fshehin në gjoksat e tyre dhe çfarë thonë në publik. Kjo është një ajet që duhet të mendojmë dhe të shohim mirë pse Allahu azza wa jall e ka bërë këtë radhiqje të këtyre fjalëve. Sepse dhe gjoksat e tyre kanë fshehë dhe e kanë ditë paganët e Mekës se kjo është pejgamberi vërtet nga Allahu Azza wa Jalla. E kanë ditë shumë mirë se është dërguar Allahu Azza wa Jalla. E kanë ditë shumë mirë se kin nuk ka mësuar poezi, se kin nuk ka shkuar në shkollë. E kanë ditë shumë mirë se është i pashkolluar, nuk din shkrim dhe lexim. E kanë ditë se është prej një farefisi shumë mirë. E kanë ditë që baba nuk e ka edukuar se i ka vdekur Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam duke qenë nana e tij shtatzan. E kanë ditur që e kanë ditur shumë mirë që nana e tij ka vdekur shumë në dhëtë duke qenë iri Muhammed Ali Salatu Salam. Edhe këtë edukim e ka marë për si për Allahu Azza wa Jalla. Për këtër sviatë e kanë ditë dhe i kanë qenë në gjokës atyre, dërkash të kanë dojnë publika dhe në të tje qmendur, tje majestar, tje njeri cili banë përqarje, tje njeri cili flenë nga amenja, tje kështu. Por në brendësinë e tyre, thotë Allah, thotë inna na alemu ma ju sirrona wa ma ju olinun. Awalam yara insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Dhe një argument prap shkencor, thot e pse thot njeriu thot nuk sheh anna khalaqnahu min nutfatin, se kemi krijuar njeriu nutfa, në gjuhën arabe thon një pik uji, nutfa, fa idha huwa khasimun mubin, dhe e panon qetër Allah. Në ndërkohë thot njeri është një polemizuas i ashpër. Një prej atyre argumenteve, awalam yaru anna khalaqna lahum, thot pse nuk shohin njerëzit se çfarë kemi krijuar? Dhe Allahu thot prapshtan, thot awalam yara insanu, e pse njeri nuk shef në vetveten e tij, anna khalaqnahu min nutfatin, se ne njerin e kemi krijuar nga kush? Nga një pikë e ngjizur e ujit. Si është krijuar njeriu? Ademi alayhis salam është mesjetë. Si është krijuar njeriu? Miliona spermatozoide dalin me atë vrullin më të madh. Vetëm një mbieton. Bashkohet me qelizën vesë dhe ti je çaj spermatozoid i gjallë i cili ke mbietur. Kreç qiet kanë mbën gjysmë rrugës. Allah thot, o ju njerëz, këtë kjo natyrë s'ju mjafton. Krijimi i lovëve, deveve, dhëmbëve s'ju mjafton. Këto gjera s'piju mjaftojnë, Allah o thot, atëherë. Pse thot njëri nuk shef se si është krijuar? Allah është qudi, mënyrë se si është krijuar njëri. Me nëtë të fetin, dhe një pik ujë, dhe qeshmës, një pik ujë. Miliona spermatozoid, vetëm njëri mbjeton. Dhe në atë rrugën e gjatë që tekton, takohet me qelizën vezë, Allah o zë u gjelë, i jep mundësi, që të formsohet, ngjitet në fetusin, në mitrin e gruas, të i krijojnë subhanallahu syt, vesht, durt, këmb, zemra, mushkëri, çdo gjë, edhe ata ku. Një fetus shumë të vogël. Dhe një mitër e cila është e errtë, në cilin nuk shifet asgjë. Cilën dore njëru shancët të urike nuk kam e dhe përdu me argullu, mi janë ndryshu sytë para se me qenë, para se me dalë. A mund nga të bëjmë porësin, po dojmë një fëmi të ketë sytë
e gjelbër të apo të kaltat, ta ketë këtë lëkur, ti ketë dur, kështu, ti ketë kam, shtu, flok, ketë, a mund të agojnë e vëllaj? Jo vëllaj në nuk mund të agojnë më të. Allah thot, ojë njërës, po nuk shini se qëfar është forë të Allah, subhanu të ele, a nuk shini se Allah, azza wa jel, është në gjengje, dhe Allah, jo që në gjengje, për e ka kryuar, nga kush, nga një pik, e cila, nëse prejkë robot e njëriut, njëriut ja pa mundësën faljen e namazit. Nëse ajo pik të prejkë në robot e tua, ti nuk ketë drejt me falë namaz. Ajo pik kur del jasht, ti dushën e marrë gusëll. Por nga qa ajo pik e vogël? Nga e spermatozit, i cili me sy nuk ka shplati, me sy që pa. Në mesin atyre miliona spermatozit, ti nuk e pa. Fa i dhe huë khasim u pik. Dhe që kjo pik e pa vlerë? Shëndrohet në një krijesë polemizuese, kundështuese, duke kundështuar, me thonë, kush është Allah? Qa ka bo Zotin natyrë? Ku është Zotin? Se besojmë Zotin sepse nuk e shofim Zotin? Pse mu falë? Pse me dhënë zekat? Pse me agjëru? Qka është bota qëtër? Qka jenë trenuar që Allah? Akireti, gjeneti, kështu me radhë. Kanë pyrë një hoqë, kanë thonë hoqë, e shka ka në dunjo? A ka rështët po, ka thot rështë. Po a ka hurma, thot edhe hurma ka. Po lumeja ka thot, ka dhe lumej, ka dhe liqeni, lumej nga qumshti, nga mjalta, nga kjo. Po rështët po dhe në këtë dunjo kene edhe hurma, edhe speca, edhe patligjana, edhe lumej liqeni. E pse Allah u me shkatru këtë dunjo, thot Allah, së penu dhele. Pse pe shkatru në këtë dunjo, për atë dunjo, se dhe këtë dunjo e kemi këto. Po, ma, nuk janë specet e ahajreti, sikur se specet e këtë dunjo, së më të prish. A gjenë nuk bat që dhemin e zemi otres, tërmet. A gjenë nuk ka vërshima tujës. A gjenë nuk i ka brima. A që vetëm jetë ku t'i shkoj e mendje, Allah subhanahu wa ta'ala e ndëronat dhe sindarë. A të rehatin, mund të kiine alal araik, të mbështetur në kultuqë dhe bëjnë bise. Subhanallah, edhe Kurani ka përshkujt. Më një dhe besoj se kjo kështu është. Besimtarët kur do të hynë xhenet, do të bisedojnë me njëri qitrin, do të bisedojnë edhe për hallin e banorëve të xhenemit, edhe do të thonë: "Ma selakakum fi saqar." Çfarë ushtyni juve që jeni në xhanam të xhenemit? Ata do thonë: "Ma lam nakum min al-musallin." Ne s'kemi fal namaz. Ne nuk kemi fal namaz. Ne nuk kemi bind Zotit. Ne nuk kemi ndjek mësimet e Zotit. Ne asnjëherë Kur'anin s'kemi lexuar drejt. Kurani kemi marrë për Himalaja, Kurani kemi marrë për vdekur, Kurani kemi marrë për talje, Kurani kemi marrë dhe kemi vëndu me një raft, edhe mbi raft kemi vëndu një shishe viski, ose kemi mbështjel me qarshaf e kemi fut të pelenat, ku i përndojmë pamperse dhe hnife. Ama më falë, kur si kemi ra zotë në seshte? Dhe dhe sëherë, dhe. A volem jere lë insenu, enë khalaknahu min nutfetim, pse njeri nuk shikon se nga qëfare kemi kryuar, nga një pik ujë në gjizën e pavle e cila nuk ka shpa as me mikroskop nuk e pavlarje se që ajo pik e cila nëse ti ka probot ti nuk mundesh me falë namaz që ajo pik kur del jashtë organit gjenital ti dush me ula me marë gusëll me lakit trupin fejdahu a khasimun mubin po kjo kriesot ka që vogël e cila nuk ka shpa mikroskop ashtë polemizus edhe kulminacion i vedis njërit është polemika është kritika, kjo është në regull. Por ama kur të polemizosht argumente, kur do të polemizosht duke fyrë, duke talë, duke kundështu ligjin e Zotit, duke kundështu fjanë Allah të zogjel, kjo është polemika me orator. Sot shkenca ka arrit, andaj ne duhet të lexojmë Kur'anin ndryshe, sot shkenca ka arrit në drejtje, që njerëzit të përkushtohen studimin në për institute ndryshme, në për universitete prestigjioze, të studiojnë ADN-në njëri, të studiojnë spermatozoidin, qelizën vezë, ma gjë të studiojnë edhe emocionet, levizin e tyre. Ku kena mëri në vlajan? Ku jemi ne si musliman sot? Ku jemi ne në këtë fush? A jemi dikur në këtë botë? Wallahi, për ja tham shumë sinqerisht. Dhe i dëshmitar, jo. Këto vitet e fundit, beteja jonë kryesore, sillet rreth abdesit, rreth namazit, edhe rreth menstruacionit grave. Temat kryesore të cilët ne i shqellojmë janë këto. Janë këto. Mesele që ne nuk kemi kaçik, s'kemi potencial,
intelektual, kredibilitet intelektual, kemi kjo halal, kjo haram, kjo mekru, kjo mustahab, kjo vajib, kjo sunet, kjo mirë, kjo ban, dy e takon, njërë e thot halal, qëtë e thot haram. A kështu ka qenë islami, ja? A kështu islami e mësër muslimanat, që ki kuran thot, awalam jarë insenu, Allah thot, nëse për njërë, Allah thot për besimtarat, kjo është edhe më prioritet, se njërë nuk eshe nga qëfar është krijuar. A nuk duhet që ne të mirim dhe qemi të vetëdijshëm në kohën të cilin ne jemi duke jetuar? Kush na rrethon neve? Cila është situata politike në cilin ne jetojmë? Cilët janë miqtë e tanë dhe armiqtë e tanë? Cilët janë ato shtete cilët hartojnë në për akademinë ndryshme, projekte për gëllabërimin, për asimilimin e tokave, gëllabërimin e tokave tonë dhe asimilimin tonë edhe kombëtar, edhe fetar, edhe kulturor gjithë më rrëmë. Pa mendoni që asaltë me nga mejtë a.s. kështu ka qenë të lojë të qenë. Me nga mejtë a.s. ka qenë vëzhgus edhe në Bizant, edhe në Persia dhe ka vëzhgus situatën e tyre. E ka ditë Muhammed a.s. se qëfar përndorë në rejtën e tyre. Qëfar përduam në kohën e fundit. Fatë këtësia me madhe, sepse ne kemi lënë këtë Koran. Rëndaj duhet të themi sendet të ashtu si kur sërën. Luftrat vlavrase mes muslimanëve. O rejtë e tyre cila është put. Iraki, Irani. Armët kanarë për e jashtë, mes vete u shkatrun. Siria, mes vete po shkatruan muslimanët. Libani, mes vete po vrahen muslimanët. O rejtë që ndonë mes tyre, mes vete po ndodhë. Ku është roli dhe kontributi i muslimanëve, i jonë në këtë rast, në ekonomi, proceset politike cilët po ndodhën sot. Ku është roli dhe pozicionin në agrikulturë, në bujtësi, në zhvillim. Po nuk ka thënë Muhammed Ali Sazu, ajdu le unë mëstatatu min kuve, përgaditoni, mobilizoni me ushtri, të fort, tur hiburit, të i trishtoni, Allah dhe ti trishtoni. Allah të ka thënë trishtoni, Amerika qëfar përnë sotë Rusia? A nuk përbani luftaj për trishtoni, a përshështë përbani? Për trishtoni, me që dhe luft e qëfar është strategi, vetëm trishtoni. Edhe emri me ndëgju, trishto është dhe nuk zënë gjumi në atën. Allah jam, që kjo është Korani? Nëse Allah të ka thonë, awalam jirë insenu enna khalaknaho me nutfetin, fa idha hua khasimu mubin, a nuk e shef njërë se prej qkajt është të kryon, cili du të me qenë roli jonë. Wallahi, roli jonë du me qenë edukimi. Roli jonë du të me qenë me rujt, mamdhejon edhe tokën të cilë të ka falë zoti, edhe ty të ka kryu t'i dalë zotat t'i vendet. Ja me falë toka kompromise, falë një toke, falë një toke, falë një toke, molla kuqe, në ka mejt në përkanga dhe qiteria, je molla kuqe, te molla kuqe. Me qka preokupohemi sot ne? Ne sot fatkeqësisht mirim me dorat, me gjëra, të dorës 2-3. Namazi është thelpsori në islam, por meselet e namazit të dorës 2-3 i njohin ulemaja. Polemika preferohet në islam, është e të argumenteve të mirëkuptimit dhe tolerancës. Jo polemike e cilën na çon në ndarje, në separacion, në urrëqje mes vete. Ja si polemike vëllai jam, sepse çka nuk është islami. Vallai nuk është islam. Çka është ajo politika të qerët atë ty ta mbjellën ti do të mirësh me vetveten pastaj. Do të urrehim mes vetveten. Do ta du vetëm këtë formë, do ta du vetëm këtë formë. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Dhe ky njeriu i cili është polemizues, i cili është krijuar nga një pikë e ngjizur e ujit, atë wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Po të ki neve, thot, Allah thot, o darabe lene, Allah thot, ky njeri, i cili është kaq polemizuar si ashpar, i cili është krijuar nga një pikë, nga një spermatozit, Allah thot, i asil një argument, o darabe lene, neve thot, i asil një argument, në nësirë, khalkarën. Asil njeve një shembo, dhe harroj se si është krijuar ky njeri, kale, me juhile i dhema, o ahjarimin, dhe kush i rikrijon, eshtrat të cilët janë bërë pludhehin. Dhe Muhammed a.s. ka folë shkurt dhe qartë. Jështë për shkurt dhe qartë. Ka thonë, po thotë, Allahu i kryonë të eshtra dhe ty thotë, Allahu dhe të futë në zjarën të gjëhenimit. Shembuj s'jelë vetëm Allahu a.s. Shembuj nuk i takon që njëru të s'jelë. Allahu nuk i vinë trup të s'jelë shembuj lopës, të gëmarit, të flutërës, të milingonës, të mizës. Allah nuk tërprohet në kjo. Allah i sjell të shembuj. Por ai shkreti mendoj se ai ash i cili është aq i fortë, nuk do të rikrijohet. Dhe Allah thot, po a nuk e shef thot, se për çfarë kemi krijuar njerin?
A nuk e shes se cile ka qenë zanafila njerut Kull juhiha lëdhi anëshahe awale marrë të thua e Muhammed Se i rikëtion a i cili për hartë të parë i ka kryur ato Wa hua bi kulli khalkin alim Dhe Allahu Azza wa Jal Për gjdo kryes të ti është i gjithë informuar Dhe Allah thëtë vadarëbë kull juhiha lëdhi Gjaala lëkum mina shajaril akhdari Naren fa idha antum minhu të ukidun është a i zot i cili ka bërë Nga pema e njom Mina shajaril akhdari Nara Allah është Zot i cili ka bërë nga pema e njom narën zjarme Fe idhe antum minhu tu kidun dhe ju nga jo pema e ndizni zjarme Arabët i kanë disa bim në natyrë dhe kur dojnë me ndizë zjarme në natyrë pema e njom nuk i di për qinjë veç me di që mbi 70% është pema e njom ajo dega njom është me ujë Më lau dhe sferë allo Ashtë zoti cili Gjaala lëkum minë shëgjëril akhdari në Ashtë paj zoti i cili nga pema e njom Nga pema e njom Që është me uj e ka bërë që nga jetë dhe dalëgjarme Në Arabët të kanë thonë një fjarë Në për të dhe thënë O kanë në Arabë o mithë me thalu ma'ruf Ja kul Fi kulli shej i neru në gjdo gjë ka zjarë Was tëm gjithë lëmërhu wal aferu Thot mere degën e bu të njom Edhe qëtërën thot fërkoj thot për plasit Thot dhe dalë zjarëmi Në me të vartet kërë ndonë shkëti Kanë morë një degë të bu të njom Mene qëtër të thot I kanë fërku me zvete I kanë përplas me zvete Edhe i ka dalë zjarëmi Nga pema e njom E cile është përplot me ujë Allah thot Pa nuk e shqipni thot si nga kjo thot Ne kemi bërë zjarën për ju Të cilin ju e mini për nërbeten Bi khadir ala an yakhluqa mislahum bala wa huwa al-khallaqul alim anu kosta i zoti cili krijoi qet dhe tokën i aft an yakhluqa mislahum te krijoi te ngjashëm si ata bala po gjithsesi wa huwa al-khallaqul alim allahu është krijues i madh dhe i gjithdijshëm inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun dhe kur allah azza wa jalla dëshiron diçka të bëj të krijoj thot kun bahu vetëm Allahu azza wa jall kur e don kët fjalë ai e bëhet pe subhanallahi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ilartsuar qoftë Allahu azza wa jall që në duart e tij është pushteti i qejve dhe tokës dhe tek ai të gjithë do të ktheheni kjo sure ka emrin kush e den Yasin kjo sure këndohet për gjallë apo për të vdekur Për gjallë të më të kësure Eshtë, ashtë duhet të spikoj dhe këtë meselje të ne Thot për nga mërë a.s. Jasin kalbul kurani Fekra u ala me utakum Jasin jërë zemra kurani lezoni për të vdekri të uaj Ule ma, jo unë Djetarët musliman dhanë Duhet kjo sure Me që arë zemra kuranit Njëri kërë është në prakt të vdekjes Të hapet mushafi me abdes Gratë të jenë me shamija Jo me miniqa, me shamija të ngulluar e krej Edhe aji cili di me lecu Kuran Dhe duhet kejta mësim Kuranin me lecu Duhet të e lecuj këtë sure Duhet të e lecuj Edhe të kushtot Aban Hoq me lecu Kuran për të vdekurit Këtu ka ndonë një polemik i djetar Polemik i djetareve Si dalim nga kjo polemik edhe këta pjot rëgoj Aban me lecu Jasini ose Kuran për vdekur Mu u shruat pyqem ka dek baba Edhe unë di me lecu Kuran Qfar unë mund të bëj Unë e marë sure që Jasini dhe e lecuj Edhe kur e kryi këtë sure, thamë, o Allah, sepse neve në lejohet, të ndërmjetësojmë të Allahu Azza wa Jalla përmes ibadetit dhe veprave për të mira. Jasini, Jasini, është fjalë e Zotit, është Kur'an. Leximi i Kur'anit është ibadet, apo është ibadet. A na lejohet neve me dhënë sadaka për të vdekurin? Na lejohet. A na lejohet me shkuën haç për të vdekurit? Na lejohet. A na lejohet që neve të lexojmë Kur'an? Na lejohet për të vdekurin. Po, si e bëjmë këtë? Edhe thënë kështu. O Allah, Këtë surit të cilën unë e lezova Le të hrim Veli deje Min the wabia Mos i privo prindrit e mi Nga se vapi i ledzimi të kësaj surës Dhe kjo mesin zinët E ban duan O Allah këtë surit të cilën e lezova Qof fatihë Qof surit u li khlas Qof surit jasin O Allah E këtë fjallë për jatham dhe skate që lun O Allah Këtë kuran të cilin e ledzova Nga sevapi i ledzimit të këtyre gjermave Fjaleve të kësaj surës Mos i privon nga sevapat Prindrit e mi Dhe kryet e
inshallah kemi sele, sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thon, të gjëra njeriu të shkojnë sevape edhe pas drekjes. Sadakatun jariya, sadaka rrjedhëse. Ilmu yuntafa'u bihi, dituri me cilën njerëzit përfitojnë. Waladun salihun yad'u lahu, dhe fëmiu i cili lutet për prindërin, ti kur ban dua, shkaj të bëj. Ja po lutesh o Allah, mos i privo prindërit e mi nga sevapi. Për këtë arsye, këndoni Kur'an, lutni Allahun azza wa jall, këndoni Kur'an sa jeni gjallë. Mos e lejni që më këndoni Kur'anin për zdekurje. Për ata sa jeni gjallë bani Kur'anin, por nëse dikujt i ka vdek prindi, lirish lexoj të Kur'an dhe le ta bëj dua, sepse inshallah sevapi shkon edhe pas vdekjes. Besoj që përmes kësaj surës të kemi arritur të qartësojmë, edhe pse era shumë shkurt, të kemi arritur të qartësojmë disa gjëra, kur zemra Kur'anit ka arsye. Më mallëshore Kur'anit fisnik, edhe këtë surë, edhe sura të tjera duhet të lexojmë inshallah. Allahu subhanahu wa taala, mëson që çdo herë të shoqërohemi me interpretimin e tekstit të Kur'anit. Ne kemi qul hadha astaghfirullaha al-alim wa li wa lakum wa lis-sa'il al-mu'minin kullu dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.